Pasha besën, s'kena ditë ça u friga. Dej në Mitrolez, ma nej s'patëm ma shumë a ditë, me veti. Na nxonën pritën, aty u desht me luftu ja, me pështu kryt ja me ra vetë. Kështu që, po ta rastin, që ati snajperistit m'ja dhoj plumb n'ballë edhe me dalë pi rrethi. Fshati Prekaz ishte shndërruar në fortesë të pathyeshme. Për këtë arsye, Serbia kishte koncentruar shumë trupa e artileri të rënda në atë zonë, vetëm të bënte ballë një grupi jo të madh, por të guximshëm. Nga ky fshat është edhe ish-ushtari Ferat Imeri, i cili rrjedh nga një familje patriotike e kryengritëse. Duke kujtuar bombardimet e datës 5, 6 dhe 7 mars, ai ka treguar se posa kanë dëgjuar krismat në orët e para të mëngjesit, janë mobilizuar për t'i bërë rezistencë regjimit serb. Rrjedhi prej një familje kryengritëse gjithë kundra regjimeve okupuese, posaçërisht edhe në kohën e Turkut, po edhe në kohën e shkijeve, e Serbisë, çdo herë kemi qenë kundërshtar të fuqishëm të atyne regjimeve okupuese. Dhe në momentin kur u pa se do të fillon lufta, ne na patën përzonë edhe pej pune, përndryshe kom punu në punë, kom punu në shkollë këtu, shkollë të Prekazit, kom qenë sekretari shkollës të Prekazit, nja 8 vjet, nja 4 vjet kom punu në Skenderaj, e tjerat në Mitrovicë, në Prishtinë, deri në momentin, deri në 91-shën kur na përzonën nga puna. Në ato momente, veç u ditë që duhet bëjmë përgatitje për luftë, hiç ndryshe, po veç për luftë, dhe ajo s'mungoi. Kështu që kur filloi lufta, me 5 e 6, po edhe ma herët, kemi qenë çdo herë të përgatitun. Dhe çdo herë kemi qenë përkrahës të çështjes kombëtare. Tradicionalisht në familje tonë ma i dallumi ka qenë Avdyl Imeri, i cili u vra në 1923 nga forcat e xhandarmarisë serbe në Deviq, në Deviq, aty afër Krushevcit, ka është ky djali, që aty është plagu edhe pej aty ka vdek. Kjo lufta e jonë e UÇK-s nuk na ka nxonë befasi, s'na ka nxonë befasi se kemi qenë të përgatitun. Me 5 e 6 po vim këtu te kjo data kritike, në mëngjes herët posa i nitëm krismat. U mobilizum, dulëm kush me armë, kush anej, kush knej, edhe ishte një, qysh me thonë, një moment shumë i ronë, kur popullata u detyru me ikë, në atë moment gati përjetova një shok kur i pash një familje tonën këtu të lagjës tu ikë ata, s'kishin mashkull të rritun, krejt fmi, me gruja, me fmije dhe me gjyshën. Edhe na dulëm u pozicionum në pozita, po ishte e pamundshme të afrohmi nga me bo rezistencë deri në orët e mramjes. Në orët e mramjes erdhën njerëzit prej Prishtine, aktivistat prej Prishtine, Belibash që te qiky bunar që të ka ardhë Basri Musmurati, tha, kena ni që të kanë gjue, se ata gjujtën ushtria prej pozitave Prekazit t'ulët atje, e goditën këtu, edhe goditën edhe shpinë, Gjë që kënej atë ditë s'kanë gju ditën e parë, po këtu gjujtën, sepse ata e kanë ditë mirë kush ku është dhe çfarë është. Edhe në mramje u rreshtum nja 11 vetë, na dhanë porosinë, Sheqir Barani, Basri Musmurati, e shumë aktivistë tjerë që erdhën prej Prishtine, prej Vushtrrie kamë deri në Prekaz te shkolla. Edhe po më pysin mu se isha si organizator i kësaj pjese knena, si ma me përvoj, të armatosun ishëm, çka doni me bo, çka doni me bo, është valla, sa të vjen mramja, do të mundohemi me mu fut te Jasharët, mos mundu me nxjerr dikan, sepse ishte ditën ishte pamundshme, rrethimi ishte i hekurt, armatimi ishte prej gjitha armëve, I kam, më ka ra rasti mi numru atë ditë, 27 herë kriske një lloj armatimi i ronë, pa nalë. Tym e pluhun shkojke te Jasharët krejt, po gjatë ditës i pam nja dy vetë që dulën në livadh dhe i pam njoni lëvizte, njoni kishte pas met i vdekur. Dhe në mramje, unë vetë i njëmdheti, u mësym me shku atje me mos munëm me bo diçka. Edhe tu shkue, na tha njoni, tha, o pasha besën, tha, ju jeni tu shku me ra n'pritën, tha, se qe ku janë policia, ku i kanë bo dhe gropat, për me mos me mujtë mu afru. U kthym, murëm një kerr me, me një kali dhe qatë plagosunën e prunëm këtu qëtu në lagjë. E prunëm këtu në lagjë, e vendosëm, u shëru sot është gjallë, kurse vllai i tij ishte met i vdekun. Ata kanë tentu me hi atje te Jasharët të fshatit Dubovc kanë qenë, por njoni kishte met i vdekun, ai është sot gjallë kështu. Por, beteja në Prekaz nuk kishte nisur vetëm ato ditë të fillimit të marsit. Imeri kujton ditët e ofenzivës së shtatorit, të cilat thotë se kanë qenë ditë më të ashpra të luftës. E për të shpëtuar, Imerit i ishte dashur të shtrihej si i vrarë. Ka qenë një, një, një luftë shumë e ashpër. Atë dite kanë gjujt prej tana onëve e aq ma, ma keq tani edhe ma vonë. Aq ma keq ka qenë ofanziva e shtatorit ku s'na kanë lënë sen mi tokun tu na njekë e tu na djegë. Atë dite Te ajo ndërtesë që aty kam qenë kur më kanë gju me mina hels. Po për fatin e, e mirë, një stam kështu, me gur, mina helsi ra aty, spirrat më shkun mi krye, nuk më rroku asnjë spirë mu, një, një lopë ma plagun, ato dyre dritare i qitën pej veni, granatimet, mandej me 20 e, me ditën e Bajramit vogël, në, aty ishëm tu hongër bukë, 23 ushtarë të UÇK-së kanë qenë, edhe kur filloi granatimi prej asaj kodrës në tonë shpis, ata u tremën u qunë pej buke, thash mos u çoni, thash se kjo është muri i trash një tullë e gjysë nuk mundën të veç na gjufshin me naj raketë, se s'kanë ça me na bo. U qunë ikën, dulën, diku i metën në vesha, diku i metën në orme, diçka, diçka. Edhe kështu që s'pat viktima, unë e kom marrë armët dhe kom dalë qitu, kur kom dalë qitu, në shpinë i kom pas gjashtë arme, që ju metën aty në shokëve që u, u tremën e ikën, buka met, s'e ken të hongër sillën e bajramit, unë I mora ato arme, dola kur dal këtu, met në shpi gruja, dy vojzat edhe, edhe një vlla. Bile ai vllau ka qenë çdo herë pranë Ademit, Zymer e ka emnin, gjithë ka qenë me to vllau e djali e, e na, na përonësh kështu, po në atë moment, kur kom dalë këtu, Më kanë pa ata dhe më kanë gjujt me mitrolez. Më kanë ra plumat mes komve dhe dheu ftyrës. Atëherë unë jam gju kështu, kisha që më rrokën, pa më rrok hiç. Ai vllau bërtiti, tha atë mura, thash jo, jo s'më ka marrë, po rrej se jo. Edhe pshtova dhe aty. Herën tjetër, tu i këqyrun me dërbi, ata kanë gjujt. Kanë gjujt me, me top. Më ka ardhë granata mbi kokë, mbi kokë, e i ka ra xhamisë, tej për tej e ka qëpu xhaminë. E ka qëpu xhaminë, mu për një, një gjysë ore më la, nuk mujsha me ni mo. Në ato ditë, ai bashkë me gjashtë ushtarë të tjerë të lagjës i kishin dalë në pritë ushtrisë serbe që ishte duke ardhur në drejtim të fshatit. Ushtria serbe kishte teknikë të rëndë, kurse ushtarët e UÇK-së ishin të armatosur deri në mitrolez. Imeri thotë se kishte shfrytëzuar rastin dhe një snajperisti serb i dha një plumb në ballë. Herën e dytë me 22 shtator kemi pas ma s'vështiri. Edhe u pozicionum këtu, grupi ishëm nja 20 e sa vetë, me ju dalë në pritë, me ju dalë pritë ushtrisë dhe edhe, edhe policisë që vishin kënena tu gjue, tu granatue, edhe na ra rasti me shku pak ma larg, kur shkum atje, hajde, unë i thirrë, thash, hajde, kush po vini, ai të gjithë, a jon, a jon, a jon, a jon, a jon, po nuk u deshke me shku grupi madh, dojshëm jo hi, në me unë pritën, i mora veç gjashtë vetë dhe shkum atje, kur shkum atje, ata krejt me, me teknikë t'ronë, na me arme pak ma të lehta, deri n'mitrolez, ma ne i s'patëm ma shumë atë ditë, me veti, Na nxonën pritën. Aty u desht me, me luftu ja, me pështu kryt ja me, me ra vetë. Kështu që pata rastin që atij snajperistit m'ia dhoj plumb n'ballë edhe, edhe me, me dalë prej rrethi. Erdhëm këtu, prapë këtu, në këtë vend ku jemi këtu, Pak pej komandantëve që s'janë ulë në këtë tavolinë. Po, janë ardhë këtu e jemi konsultu, kemi bo plane, kemi bo akcione. Dhe dha zoti, dha zoti që të vimi te, te liria, me shumë sakrifica, Prekazi i dha 105 luftarë. 105 luftarë u vranë në Prekaz. Asnjë shpi gati nuk pështoi pa u djegë. Kjo shpia jeme dy herë u djegë, edhe në shtator, edhe në mars, edhe çdo herë. Bile ka qenë një rast shumë interesant në mars kur e, prej juve atje, prej ka Vushtrria, Mitrovice, krejt ju grahën shkjet i prunë këne dhe u futën në shkollë. 270 vetë kanë hypë në tavan të shkollës, janë ardhë shkjet, S'o kërkush, veç gra e fëmi, ata janë konë tavan shkollës, burra e të rritën. Erdhëm mush këtu oborri, gra e fëmi tu kajtë, se nja 5-6 i kishin vra. Edhe unë vetë i katërti qitu, na patëm vendosën se me dalë prej këtuhit, po kur erdhën 3-400 vetë, tu kajtë, gra, fëmi, amon çona në Klinë, Klina është këtu afër menjëherë, po ata s'e dishin ku a Klina, Po, po më thot vllau, Milazimi thot, hajde bre çojmë, thash, po na me çu këta, me bo me na vra dikush, ose me, kanë me na vra, se deshke me hi nërmjet shkijeve, na tonën këtonë. Thojnë i kanë qitë në pritë, more, po me hora e botës, hajde more ec, i kena marrë kemi çu, O nxeke hona sikur ditën. Kur kemi shku aty ku është veni kritik, e çoi Zoti u bo terr. U vra. Edhe i kena çu pak pa i çu atje në ven. Pak pa i çu në ven në Klinë t'ulët. Na hetun, na gjujtën, po ish veni i përshtatshëm. Kërkush s'u plagos, i çum, i vendosëm Klinë. Gra e fëmijë e burrat i morëm me veti, i çum në Llaushë. Atje metëm tani edhe nja dy javë në Llaushë, poshtë e nalt. E aty kur në Llaushë erdh momenti kur kur kapitulloi kapitulloi e Serbia kur jena kthy aty popullata tu na përqafuar na ishëm tonë të armatosën me armë Po, vështirë është me folë për këto momente. Kanë qenë momente shumë të vështira, shumë të rona. Frika nuk bashkëjetonte me Imerin, por dhimbja po. Ai kishte varrosur me duart e tij 13 të vrarë dhe siç e përshkruan ai, një javë nuk i ishte hequr era e gjakut të atyre dëshmorëve. Pasha besën s'kena ditë ça o friga. Veç kena ditë çka është që na u pake barki pa hongër, se s'kishëm as ushqim të mjaftueshëm. U dashke në Llaushë ishëm s'kishëm ça me hongër atje, s'kishëm kena fjet nëpër nëpër ara, kena fjet në mujin mars, ftoft, në ara tri ditë kena fjet në ara. Bile një kushëri na u smu qaq rëndë sa që gati vdiq. E vishëm tinëz natën këtu se i kena pas ushqimet mshefta në bunker. Unë e kom pas bunker, krejt shpinë bunker. Ça kom pas libra, dokumenta, tesha, krejt janë kon poshtë. Dy herë u djeg shpia, tona janë pështu. E hishëm marrshëm, jo sheqere, jo krype, jo miell, diçka dhe shkojshëm atje prapë. E ça kom pas në Likoshan, në Likoshan të gjithë i kom fotografu një ka një. Kemi pas dokumentacion të mjaftueshëm. Aty kom pas edhe një fjalim kur janë vorros ata. Një fjalim të mirë. Kur janë vra në ofenzivë të shtatorit, me durt e mija 13 i kom vorros në kodër. I thojmë kodra Kulaqit që i ka. Një javë ditë nuk m'u ka hjek era e gjakut të atyne dëshmorëve. Traumat kanë mbetë, të pranishme janë. Kena përjetu gjithçka, zi e ma zi. Kanë pru prej Mitrovice këtu te unë në shpi, i kena lidh, i kena mjek, jena munu me i mjeku, s'kena mujt, i kena lidh, i kena çu në Likovc. Mjekun e marrshëm këtu, plagosën, gjithçka, gjithçka, po të them. Veç edhe qa çka, çka m'u dhezke trupi për hakmarrje. A ditë që na kanë vra Ilaz Kodrën? Atë ditë që na kanë vra Ilaz Kodrën, komandantin i cili u ul këtu në këtë tavolinë. Ju kum thonë, ju kum thonë shokëve ishëm në Vërnicë, atje te ju. Haram na koftë buka që s'e nxjerrëm hakun e Ilaz Kodrës sot, edhe atë ditë e kemi nxjerrë hakun. Për t'u hakmerr ndaj asaj që kum pa, ndaj asaj që kum përjetu, kur më bjen men kogja i çoj krahët. Po nuk është kjo për mu livdu, po e ndi vehten ashtu. Është vështirë t'i mbajsh lot ça kum pa e ça kum përjetu. Po edhe ça kemi arrit e ku kemi arrit, duhet të nim veten krenar. Falë gjakut edhe organizimit të Adem Jasharit me shokë, Na sot po e gëzojmë lirinë, na sot po marrim frymë lirisht, edhe pse çështja jonë nuk është zgjidhë. Çka kemi përjetu e çka kemi pa, po thom këtu, qitu kemi nej, kemi më së shumti kemi nej, qitu më shumë se mrena. Kemi bo plane, organizime, kah me sulmu e ça me bo, krejt ato. Edhe në fund dul e suksesshme. Në tavolinën e oborrit të tij ishin ulur gati të gjithë komandantët e UÇK-së, të cilët merrnin instruksione dhe furnizim me armatim. Vallaj, këtu Remi i Llapit ka qenë nja 5-6 herë, komandant Remi. Ilaz Kodra, Samia, komandantët kënej, pos, këtu pos Thaçi s'u konë, edhe, edhe Ramushi, se s'di kush nuk u konë, të gjithë qitu, sepse vllau ka qenë prej gjithherë, edhe djali me prej 91-shit, çdo, çdo herë, kanë qenë përkrah të Ademit edhe të grupit, bile djali i madh që është sot në Gjermani, ai ka qenë prej atyne ma të parëve, po ndërkohë shkoi jashtë se Dashtën të burgosin motrën e, e, e çikën teme të madhen, për shkak të organizimit demonstratave në Skenderaj, ajo mes e Jakup Nurës, gjeneralit, kushërin Ademin, edhe nëpërmes saj, ajo organizojshin nxonsa, dilshin demonstratat, atë kur deshtën me burgos, një polic, një milic i joni, shqiptar, thot, jo, nuk o kjo drita dhe Atë natë e pshton edhe më thot, mu thot, sonte e pshtova unë këtu e kena bo çka dush. Të nesrit e kum shti n'kamion e në Itali e në Zvicër, sot atë ditë në Zvicër. Më ardhë vjen shpesh, me ndihmu ndihmu shumë. Bile atje është u avansu, është drejtoreshë një shkolle në Zvicër. Meqenëse isha unë atëherë ndoshta ndër ma të vjetrit, për gjithçka gati u konsultojshin. Ilazi ka ardhë shumë herë këtu. Samia ka ardhë shumë herë këtu. Për këta komandantat ma, ma poshtë që janë s'po flas se për çdo ditë jemi ko bashkë. E, ka ardhë Remi, ka ardhë pej atje, e, po qëllimi kryesor që vishin të në vishin me marrë instrukcione edhe furnizim. Furnizim me armatim. Unë jau pata siguru një, një sasi të madhe të armatimit nëpërmes tregtarëve, se tregtarët s'din çka o lufta, veç çka o interesi. Nëpërmes tregtarëve në Mitrovicë, bile o konë interesant. Kanë qenë shqiptarë ato? Po, një, një ka qenë boshnjak. Një ka qenë boshnjak, ai, ai lujke rolin kryesor. Ilazi erdh qitu e Samia, s'po mundëm me shku në Shqipni me marrë armatim. Tani unë i pata lidha nena, tani erdh i mur ai Remi, vishin qitu i ka, ta, furnizimi. Po furnizimi kryesor ka qenë tu ja marrë pej trupi. I njerëzve rreth meje. Furnizimi kryesor ka qenë tu ja marrë pej trupi, armen. Jo të vdekun, po që në uniformës policore, të shkijeve, mos luj, lëshoj armet, merri armet edhe ec. Ma lehtë se me shku m'i thy komt në Shqipni. Krejt. Ai e ngre lart veprën e komandantit legjendar Adem Jashari, duke thënë se ka tronditur botën me trimërinë e tij. Një djalë i Prekazit me, me trondit botën sikur Adem Jashari veç Skënderbeu në kohën e vet. Një njeri që me mija, mija tjerë janë shku sikur Ademi në Shqipni, e kur e kanë pa tutën ik jashtë e le vetën e ne kënej, ai nuk i ra pishman, betimit s'i ra pishman, po ka pas edhe në traditë familjare, Se dhe baba i tij qashtu ka qenë. Shabani ka qenë i ndjekun, mësus ka qenë, ka qenë i ndjekun politikisht, i përjashtun, pej pune, pej tanave. Gjithë, gjithëherë anti, anti, anti shtet, anti okupator. Kohë që kurrë s'ja ka shtri dorën kuj, kurrë s'u tut pej askuj, kurrë s'tutet as pej pushteti as pej mileti, kanë qenë trima, krenar, kanë qenë të pasun, s'janë konë myftiaç me bo luft për pare, për plaçka, Tana të mirat i kanë pas, gjë s'ju ka mungu në jetën e vet. Tana të mirat i kanë pas në shpi, po dëshira edhe edukimi për çështje kombëtare s'ju ka mungu edhe e dëshmun edhe e fitun. E fitun. E fitoi krejt shqiptaria në sajë të kontributit tyne, krejt shqiptaria e fitoi. E shiqo, nuk u dit deri u pa kufoma e tina kur u vra. Unë e kom përcjell me durbin non stop, herë pej minores xhamisë aty, herë pej pozicioneve ndryshme, non stop e kom përcjell tri ditë ngjarjen çka ka ndodhë. Krejt, tanë ditën, kurrë pa nalë. Edhe nuk kena mujtë me ditë kur u vra. Kena mujtë me pa granatimet, kena me pa tymin, kena pa njerëzit të, të sulmu edhe njerëzit tu ikë, kena mujtë ato me i pa ka pak, ama kur u vra, deri u, u pa kufoma e tina s'e kemi ditë që u vra. Bile, na qarkullojshëm, o jo, u dalë, Na ve, edhe vetë lansojshëm, ja u dal, Ademi u dal pej rrethi, nuk është vra për me mujt me, me majt një farë, një farë disponimi në masë. E a dite kur u mur vesh që u vra, kam shku me, me një grup, kemi shku te vorret, atje ku janë tash vorret, aty janë konë plot edhe të tjerë, Kemi kontribu çka kemi mujt me kontribu, me një aktivist bile na rroku të ftoftit shkum te një shpi, te knena këto shpijat që në kne ku po shiten ato senet, erdh një njeri tha, valla tha qitu është dikush gjallë, ku bre, e katërta dita, e pesta, ku qitu tha, qitu është dikush gjallë, Thash, hin këqyr more, se na s'e thum kurgjo. Kur erdh, tha, valla, tha, në podrum, tha, ish një, një kushëri tyne, me gjithë fëmi shkon hin, e kish pas bo bunker atje, s'kan mujt me gjetë shkijet, po ishin kon alavanos pej mungesës të ushqimit, të ujit, të ajrit, edhe qat ditë i kena nxjerrë, pe aty t'i kemi qitë në traktor, i kena pru qitu në lagje tonë, u vendos ajo familje dhe janë shëru. Imeri ndërkohë kthehet për të komentuar edhe zhvillimet e sotme, 24 vjet pas luftës. Ai thotë se ndjehet i zhgënjyer dhe i pakënaqur me disa vende të banuara me shqiptarë, që ai i quan krahina të Kosovës, të cilat beson se po u mohohet e drejta e gjuhës shqipe ende. Sipas tij, nuk është realizuar ajo për çfarë shqiptarët kanë luftuar. Nuk po, nuk po guxoj me idhnu zemrën fort. Nuk jam i kënaqur. Nuk jam i kënaqur me atë çka e kemi edhe çka po na gatujnë, nuk jam i kënaqur. Nuk jam i kënaqur me fatin edhe të vllaznive tonë në Sanxhak, që e kanë shkput prej Kosovës, e kanë shti Serbia në gjiun e vet dhe sot ata vujnë, nuk e kanë gjuhën, nuk e kanë shkollën, tana të zezat ja bojnë qysh na kanë bo neve tash dyfish atyne, Pse janë gjak shqiptari, as kanë administratë, as kanë shkollë shqip, as kurgjë, Sanxhaku, janë 5, 7 komunë, 8 komuna janë anena që kanë metë në robninë e Serbisë. Nuk e kanë të drejtën vllaznit tonë në Kosovën lindore, që dikush po thot Lugina e Preshevës, nuk e kanë lirinë kur qëlloi KFOR. Edhe kështu që Nuk po guxoj me ni veten të kënaqun, sepse e, nuk u realizu ajo çka shqiptarët e dojnë. Shqiptarët e dojnë Shqipërinë e bashkume, Shqipërinë e bashkume, e dojnë lirinë e plotë, ato s'e kemi. Sot ende kufini Shqipni, Kosovë, çka na vyn ai kufi? Na s'po e zbatojmë. Në 2010 unë kom organizu me shokë, me prish at ven krejt, po s'na lanë, s'na lanë. Ishin mobilizu me mija policë tonë edhe të Shqipnisë, me na bo kërsh. Na dojshëm mos me lona si guri aty. E, nuk mundet çdo njeri që ka ndjenja patriotike, kombëtare, nuk mundet me ndi veten i knaqun. Jemi të knaqun veç se kemi Serbin me na komandu e me na, na jemi i krye, edhe pse është tu na gatu kurtha. Në çdo formë, në krejt botën, tu na, tu munu me na kompromitu, si gjithë që ka bo, është një, Është një, një, një popull, po thom një popull, që rren, mashtron e tradhton dhe çehrja s'i lun. E këta janë serbët, e sidomos politikanët e tyne në krye me popat. Politikën e tyne e gatojnë popat, nuk e gatun politika as demokracia, ata thirren që janë demokrat, po erë demokracie s'kanë. Ata edhe sot edhe gjithëherë janë kon të tillë. Kurse për ish-krerët e UÇK-së, të cilët qëndrojnë ende në Hagë, Imeri shprehet i mërzitur. Thotë se nuk e kanë merituar të jenë në këtë pozitë njerëzit të cilët sollën lirinë. Dy ditë pa e marrë në Hagë Hashimin edhe shokët e tij, nona ime u fotografu me ta. Qe ku e kam këtë fotografi. Dy ditë pa e marrë. Qa ki me thonë, me ta marrë njerin që ta sjell lirinë, nuk mundesh me ni veten mirë. Ndoshta ka naj gabim. Në lufta nuk është ideal, pa pos gabime në luftë s'bohet, por nuk e, merit, nuk e kanë meritu atë çka jau bënë, çka jau gatu. Nuk e kanë meritu. Me ta marrë zotin e shpisë, ajo shpi dihet çfarë është. Kështu që është një, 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 një absurd i madh, një gabim shumë i madh që i kanë marrë i kanë çu atje. Edhe Nuk e di këta që bohen dëshmitor, qysh e nin veten. Nuk e di a do të mendojnë ndonjëherë që a do t'i vret ndërgjegja me u bo dëshmitor njerit që ta bjen lirinë. Njerit që ta na ka sjellë që sot, qysh jemi. As kemi pos rrugë, as kemi pos rrymë qysh duhet, as kemi pos kanalizim, As kemi pos ujë, as kurgjë. Tona na i pronën. A, jo po vjedhet, jo kanë keqpërdor, jo kështu ashtu. Po ku ka në botë që, që s'bohen proshë, kur të hangsh bukë. Po nashta ka edhe ashtu diçka. Po këta njerëz s'e kanë meritu me shku atje. Këta, këta s'e kanë meritu me çu atje. Në fund, ai kërkon nga të gjithë që ta respektojnë lirinë, të kenë më shumë dashuri dhe respekt për njëri-tjetrin. Për krejt që Për, për krejt qytetarët kam mesazh. Ta duan njoni tjetrin, të jenë sa ma t'afërt, sa ma t'dashtun, të respektojnë lirinë, të punojnë ditë e natë e ditë e natë për bashkim kombëtar. Sepse vetëm një bashkim kombëtar, një Shqipëri e bashkume, është ajo që mund të thotë jom e zoja vetvetes. Për këte kom garancione të marrne prej njerëzve të mëdhej të Amerikës edhe tjerë, që Amerika e don një Shqipëri të bashkume, një Izrael, që shikoj Izraelin karshi shteteve arabe, një Izrael karshi Rusisë edhe ortodoksizmit që, që po na nxin jetën neve dhe Evropën po e trazon. Kjo është ajo mesazhi im, të punojmë ditë e natë për Shqipërinë e bashkume, për Shqipërinë etnike.